Profesori kimism ku ka kry gjimnazin, ajo më ka thirë, më ka thonë, prej kret karierës time, një profesor shumë autoritativ dhe i mirë, prej 27 vite që kom punu, dy herë më ka ra mu frigu në klasë kur kom hy. Ni e përmen një Sadik Elshanin, ta shtërës profesor në Amerikë, e ka kry farmacin në Zagreb para parkisht, edhe te Edona Reshita i thotë, se dhe më ka gjithë gabime normal, kërkush nuk i din të gjitha. Thot edhe dy herë më ka thonë profesori nuk hoqë kjo që shtu, ajde shuja aty kur rrugën pëshirë, sa të rëzimtarve, ka pas drejt, tha, qoje tha me studiu diçka që ka të bonë me kimin. Po jo tha kimin si profesore me qenë, po në i farmacie në diçka, edhe unë u dakordova me to. Po rrugës isha se unë e kom shoqen prej peje, ty shkun pej, po kënonë në mrapa kjo. Po që atë të kënë kashirit, pas ka mbojt pejone. Modest, kjo është, që kjo është qelësi. Edhe po më thot, unë e pëndigjoj ty emitue Remzi Osmanin. Një farëzoni, unë e shkollën e mesme të muzikës e kom kryë në prezent. I thom shpesh vetës, nuk jom ekspert i muzikës, për dhe laik si jom se kom mësu 4 vite. Edhe unë e për ndigjojnë vesh kështu, o, thash, tha, jo për me ti emitu, tha, nuk ka kur farë probleme, a e du në shkur të fejzen. Hajt, unë e me makinë ty, a këtë tjetërën, thash, po, pëse s'po shkojnë në aktrim? A kërë i kom thonë këtë fjallë, tha, që tash më prejke, tha, në telë, se s'kom guzu më të thonë. Atë bëtë kuptime të asaj kohë, po unë jëmë konë shumë liberal kështu. Edhe për mësëm e zgjatë, tha po do të shkoj edhe në farmaci. E paraciti këtë ditaturën edhe në farmaci edhe në aktrim. Në aktrim pranoshin 8 studentë, si zakonisht. Edhe për mësëm e zgjatë u pranu këtu, kur shkojën e me këqyrë bashkë me të përdore, rezultatin në farmaci, u pranon 60 studentë. Unë e pëkqyri ka 3 shikace që shumë kishtonë këj profesori, edhe është e zgjutë këtu në gjitha lamit. Kur unë e pëkqyri hiqë, të poshtë hiqë, erdë 60 që hiqë, 100, 120, kërë për jashot që ka ratë, me thonë atin, që ke bo për kështu, thash? Tha, kërë gjo, që ke bo, thash, për ti më morë eftyrën, du, tha. E, tha, babi, tha, unë e si jam si e jo, tha. Që të top e du, ma ke leju, du me shku, tha, veq e akum bovija, tha. Kështu që edhe unë e akum shtet nuk jëmë përzi, asë në profesion, nuk përzi në asë në jetë, unë e kemi detyrë si prind me, po e komë një besim pa përshkruar, dhe me thonë, e di që shë përmeni edhe bojari, kërë ki një besim të fëmiju, atëre pak, ke edhe lesim shpirtërore, edhe ma mirë ndijesh, edhe nuk e në shetë nevojsh me qaqë, në gjithë shka për shemë e mi thonë, jo kështu, jo kujdes, jo ndijandë. Përgjësia e mbanë raportin, përgjësia, kur shkrivet përgjësia në një tjetër, aja e mbanë raportin. Aja e mbanë raportin dhe respektin. Zotë Rivke, më interesant të di nga mosha që e kalon edhe ke vajza, njëra mund tjetë më e përgjeshme, pasaj tjetra pak më rebele, më humoriste. A ke arritur të kuptosh botën e një gruaje, e një vajze? Po, ato jonë, ato dukuri jonë të dy vajzët e mija. Dhe me thonë, kanë veqëri njona me tjetërën, kanë shumë të përbashta, po kanë veqëri, dhe me thonë, Albena, edhe fmi, si fmi kërë ka qenë, me fjallë tjera, ajo është ma e madhe prej fmive të mi, edhe mui me thonë që edhe për këta, edhe për motën, edhe për dy vlazër tjerë, ka pas raste kërë ka qenë ma shumë se prindë. Përshka këdhe në studimi, këtu i ka majtë ajo me fjallë tjera në banes, u kujdes për mësim, për gjithë shka. Ma serioze është edhe nga natyra, ma studioze, a Edona ka qenë si fëmi, te për ka qenë fëmi, e këtë lagjës ka qenë, dhe më thonë... E më hareshme. E hareshme, e gjallë, e gati si në një fazë, gati si gjysh, ma shkulli ka qenë shkollë fillore.